Nesër ne kemi saktuar një grup përfaqësish prej 4 vjetash nga punëtor të bëjnë një takim me zëvendësministrin e energjetikës dhe infrastrukturës. Në rast se nesër nuk na japin një rrugë zgjidhje zëvendësministri me grupin negociator të punëtorëve, pastaj do të drejtohemi të protestojmë para kryeministrisë. Rrugë zgjidhje tjetër nuk ka derisa të shlyejmë pagat dhe të japim rrugë zgjidhjen ministra, kryeministri që do vazhdoj puna, apo jo, nëse puna pasaj nuk vazhdon, të thoj që në uzinë e Basrës nuk do përpunohet me naftë, të na japin çana takon si pas ligjit shtetit shqiptar, edhe ne të shikojmë hallin dorë. Besimi asnjë nuk do të humbas, sepse kjo është një kompani fitim pruse, pavarësisht nga kompani që era marsi që vinë dhe ikin, ne shpresën kemi ke shtetit. Çdo zgjidhje është kërkuar në rrugë ligjore. Kështu që besojmë që të kemi një kompromis nesër. E ju po shkoni të vetëm si punojnë atje pa përfaqësimin e ndonjë sindikate apo diku tjetër? Besoj se sindikata është në zemrën e çdo punëtori. Cili do punëtor që gjendet këtu sot është i braktisur në këto momente dhe përballë bukës së fëmijëve, vazhdimësisë së punës në këtë rafineri, besoj që nuk ka, është fjala më e durë për të qenë sindikat. Shumë sekurimi të bashkuar. Sepse kërkojnë një të drejtë legjitime, kërkojnë pagat e prapambetura, të cilat kompania i ka detyrim për t'i dhënë, sepse në momentet që ne flasim figurojnë të derdhura sigurime shoqërore dhe pagat janë të deklaruara, por nuk dim që në rrugë një pa punë të derdhi detyrime sigurime shoqërore dhe shëndetësore dhe mos këtë marr pagën.